Përshëndetje, shpresoj të jeni mirë, po takoheni përsëri me mua mësuesen Fatlinda Lajçi. Sot së bashku, nga lënda e matematikës, nga libri që kam shfaqur në ekran, do punojmë detyra për përsëritje. Pra hapni faqe 44. Të flasim pak se çfarë kemi mësuar orën e kaluar. Pra, keni filluar mbledhjen dhe zbritjen e numrave. Apo keni filluar të njoftuheni me shenjen plus dhe shenjen minus. Këto të dyja janë shoqe shumë të mira, por janë edhe shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Shenja plus na ndihmon që të shtojmë gjëra të rrisim, gjëra nga jeta e përditshme, kurse shenja minus na ndihmon që t'i zvogëlojmë apo t'i zbresim ato. Të fillojmë me detyra për përsëritje. Po ndalemi tek detyra e parë. Pra, lart po shihni në mes numrin 4. Ti numrojmë së bashku tre këndëshat. 1 2 3 4. Ju lumt pra. Rreth saj ka numra, të cilëve duhet t'u gjejmë shokun apo shoqen që u mungon. Dhe mbajeni mend se secili do të na jap barazin 4. Si për shembull, shikoni lart majtas 1 3 këndësh i kaltër plus. Hajde numëroni sa 3 këndësha të kuq janë. Shumë bukur, pra janë 3 3 këndësha të kuq. 1 i kaltër plus 3 3 këndësha të kuq janë të barabartë me 4. Pastaj kemi 4 zbrastira plus, sa bëjnë 4? Shumë bukur, pra 4 plus 0, prap na jep 4. Kurse në rastin tjetër, 0 plus sa, na jep 4? 0 plus 4. Po poshtë gjathtas, përsëri ndalemi tek detyra e parë. 2 plus sa bëjnë 4? Mund të përdorni metodat e ndryshme të mbledhjes, për shembull filloj me gishta. Vendosim 2 gishta nga dora e majt, plus 2 gishta nga dora e djatht. Mbledheni tani këta. Ju lumë pra kur bëni mbledhjen e tyre, rezulton me barazimin 4. Kështu veproni njësoj edhe me pjesën e mbetur të detyrës. Vazhdoj me detyren e dytë. Këtu, si bazë, kemi marrë në gjyren. Në rastin e parë, dy figura janë me ngjyrë të, kuqe pra e gjetet, plus një figur me ngjyrë të, kaltër, shumë bukur. 2 plus 1 bëjnë 3, pra e keni gjetur. Po tani, të tri figurat kanë ngjyrë të kuqe. Çfarë do bëjmë në këtë rast? Pra, njëra po e vëreni që e ka një vi në mes. Dëshirojmë ta heqim njërën figurë. Andaj 3 minus 1, na del rezultati 2. Po në rastin e tretë, kemi një figurë të kaltër, plus 2 figurat të kuqe, që na jep rezultatin 3. Shumë bukur. Dhe në rastin e fundit, 3 figura janë gjithsej, po i heqim 2 prej tyre, na mbetet 1. Njësoj veprojmë edhe në anën e djathtë tek detyra 2. 3 figura të kaltërta, plus 1 e kuqe bëjnë 4, shumë bukur. Tani, 4 figura të kaltërta i kemi gjithsejt, 1 dëshirojmë ta heqim besin 3, pra shumë shumë bukur. Kështu veproni edhe me dy detyrat e tjera. Vazhdojmë ta shikojmë me vëmendje detyrën 3. Kemi 4 fletore. 2 po i vreni që janë me çfarë ngjyre të dashur nxënës? Shumë bukur, pra, janë me ngjyrë të kuqe. Kurse këto dy të tjerat? Këto, pra, janë njëra me ngjyrë të
verdh, pra e gjetet, kurse tjetra me ngjyrë të gjelbër. Andaj, ti numrojmë njërë së bashku sa fletori janë gjithsejt. Hajde, ndihmoni mësuesës që ti numrojmë. 1, 2, 3, 4. Andaj, mund të themi që, apo ta lexojmë detyren, 4 apo numri 4, 4 fletore, janë të barabarta me 2 fletore të kuqe, plus 1 fletore të verdh, plus 1 fletore të gjelbër. Shumë bukur, njësoj veproni edhe me lulet, edhe me trenin. Pra, tek lulet kemi 4 lule gjithsej. Vendosim 1 për lulen me ngjyrë të bardhë, 2 për 2 lulet me ngjyrë të njëjtë dhe 1 për lulen me ngjyrë të kuqe. Numroni tani sa bëjnë gjithsejt. Shumë bukur, pra bëjnë 4. Vazhdojmë me detyrën e radhës. Mbledhim edhe në këtë formë. 3 plus 1. Vendosni 3 gishta. Shumë bukur i keni vendosur. Shtoni edhe një gisht. Numroni tani sa i keni gjithsejt. Pra, na jep numrin 4. Tani vendosni 2 gishta. Shtoni edhe 3 të tjerë. Sa po u dalin kur po i numroni, kur po i mbledhni të gjithë së bashku? Pra, po u del numri 5. Kështu veproni tani me të dy duart. Hapni të gjithë gishtat e dorës së majtë dhe të dorës së djathtë. Mbledhini nga dalë, ti numrojmë së bashku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra na është dhënë numri 10. Njësoj veproni edhe me 2 plus 7. Hajde numroni. Pra bëjnë 9, shumë bukur. Përsërisim edhe në këtë mënyrë. Kemi frutat të ndryshëm, do bëjmë mbledhjen e frutave. 2 copa shalqi plus 1 copë shalqi bëjnë mbledhjen i lartë. Hajde t'i mbledhim së bashku. 1, 2, 3. Pra na jep numrin 3, apo shumën 3. Në rastin tjetër, në anën e majt kemi vetëm një frut. Në anën e djath t'i numrojmë sa fruta i kemi. 1, 2, 3, 4. 1 plus 4, sa bëjnë? Mbledhini të gjithë frutat së bashku. Pra na jep shumën 5. Shumë bukur. Numroni frutat në pjesën e tretë të detyrës. Pra janë 4, shumë bukur. Po në anën e djathtë, është 1, që gjithsej na jep numrin 5, ju lumt. Tani shikojmë lartë djathtas. Një frut plus një frut bëjnë 2. 1 plus 2, numëroni përsërime gishta, na jep numrin 3. 2 plus 2, shumë bukur tani e gjetët më shpejt, bëjnë 4. Tani do të mbledhim përsërime gishta. Provojeni këtë aktivitet. Merë një dorën dhe bëjeni një dorën grusht. Pra këtu e vërejmë që kemi 0 gishta të ngritur lartë. Tani shtojmë vetëm një gisht apo hapim vetëm një ringisht. Mund të themi që është numri 1. Shtojmë plus një gisht. Na jep numrin 2. Shtojmë edhe një gisht. Kemi fituar numrin 3, apo 3 gishtat e ngritur lartë. Shtojmë plus 1,
na jep numrin 4, shtojmë edhe një, tani dora jonë është e hapur dhe kemi fituar numrat prej 0, 1, 2, 3, 4, deri tek dora e hapur që kemi fituar 5 numra gjithsej. E provuat edhe ju në shtëpi tuaja? Ju lumt. Shumë bukur. Tani shikoni me vëmendje se çfarë është shfaqur. Janë shfaqur figurat të ndryshme. Bëjmë se pari mbledhjen e luleve. Numroni lulet nga ana e majtë. 1, 2. Shenja plus. Numroni edhe në anën e djathtë, edhe këtu 2. 2 plus 2 bëjnë, e gjetët pra, bëjnë 4, shumë bukur. Tani do numrojmë karriget. Sa kemi në njërën anë dhe sa në anën tjetër? 3 pra, plus 3 bëjnë 6, shumë bukur. Njësoj veprojmë edhe me figurat e tjera. 1 plus 1 bëjnë 2. 4 fruta tropikale plus 4 të tjera bëjnë. Numroni, hajde. Ju lumt, pra na japi numrin 8. Tani mbledhim numrin e dardhave në të dy anët. 3 plus 4, pra bëjnë 7. Edhe figurat e fundit i mbledhim së bashku. 2 plus 1 bëjnë. Shumë bukur, pra bëjnë 3. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Mbetshi me shëndet. Miru pafshim.